السلام عليكم. السفير الروسي كيما يقولوا عند الوراء بالرسائل ويشتري الروز الدولار ميسيون نتون. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مير شوجات الله يشفر بليف بركت موندي شنا كني فتونا كت أميسيون الله يشفر بليف. Si pyetje e parë e cila na ka ardhur, thotë kështu: a mundet me u falë kër i kam flokët e lime me vlak edhe me deodorant të dyjat kanë alkohol? Lejo të falet namazit dhe me thonë me këta që i përmendet më herët, për pose nëse nuk është e sigur se ka pas abdes, atër duhet të lahët koka një herë, pastaj të mirët abdes dhe të falet. Nëse ka pas abdes, pastaj mundet që të falet, nuk është problem, sa është përmend sasi alkoholit që është përmend alkohol, ajo nuk është alkohol, për shkak se në tretë dhe hup atë efektin alkoholit. Ajo në atë kuptimin quhet alkohol, por nuk është ai alkoholi i cili është i cekur, për shkak se ajo e hup atë procesin, e hup atë efektin e vet, dhe nuk është problem, domethënë mundet të falet, vetëm që thash më herët që të jetë sigurt se ka abdes para se të falet. Nëse nuk ka abdes, atëherë detirohet që të lahet, domethënë të heqet e llaku, pastaj domethënë çka të mirët abdes dhe të falet nuk është problem. Allahu Teala alem. Pyetja e radhës thotë kështu: a mund të më shpjegoni si falet vitri, sa rekat të fali, për shembull këndoj subhaneke, filloj me elhamin, pastaj një sure, tani duhet të ulesh në ruku apo të rrish në këmbë dhe të thuash Allahu Akbar? Vitri i ka disa forma, por se vitër në gjuhën arabe së pari herë është vitër, është tek. Do të thon tek. Vitri falet 3 rekat, po ashtu falet 5 rekat, falet edhe 7 rekat, po deri 11 rekat siç ka fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Derisa kanë thënë dietar se nuk ka edhe ka dhe pafundshmëri, sikur që është hadithi i pejgamberit alaihi wasallam, salatu leili mathna mathna. Namazi natës është 2 nga 2. Idha khashitu musubha fa awtiru bi wahida. Nëse frigoni se si do t'ju del agimi mëngjesi, atëherë përfundoni me witër me tek. Për shembull 3 rekat. Mundet të falet vitri 3 rekat duke e bashkangjitën me rukun, domethënë 2 rekat, pastaj ngritesh në rekatin e tretë dhe e përfundon, apo mundesh që ti falish 2 rekat, të japi selam, pastaj të ngritesh në komb, të marrësh tekbir, të lexosh subhaneken, pastaj Fatihan, pastaj një sure dhe para se të shkosh në ruku, është një mendim i dietarëve që mundet të bësh dua dhe pastaj të shkosh në ruku. Apo mendimi tjetër dietarëve që shkon në ruku, pastaj kthehesh nga rukuja, pastaj ngrit dur dhe e ban duan e vitrit, pastaj shkon në sejdë dhe jep salam dhe e mbaron namazin. Këto shkurtimisht ishin mënyrat dhe llojet e të falurit të vitrit. Allah Ta'ala. Pyetja radhës thotë kështu: A kom drejt me lexu ajetet e Kuranit që postohen në internet pa abdes? Po, lejohet të lexohet Kurani apo hadithe që ka transmetohet në përmes internetit, shaku se ti s'pari hen nuk e prej Kuranin, kjo është diçka që është jashtë teje, nuk është Kuran, se kur ka ardhën disa djetarë kanë thonë se duhet me marë abdes shkaku i prejkës e Kuranit, se leje me sohele el mutahheru nuk e prejkën për pësat o të pasërtit. E këtu ka mendime të dietarëve se të pastët janë melekt apo jo, të pastët janë besimtarët, e qafirat janë çka thon Allah inna al-mushrikuna najas, vërtet qafirat janë të papastër. Sidoqoftë lejohet ku në transmeton Abdullah ibn Mesudi, thotë isha tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe sa u pa u zgjuar nga xhumi, thotë i fërkoi syt dhe filloi, thotë pastaj lexoi diçka, disa ajete nga surja Ali Imran, pastaj thotë u ngrit dhe shkoi dhe mori abdes. E kjo nën kuptohet se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte ngrit nga xhumi dhe nuk ka pas në atë moment abdes, por ka lexuar nga memoria e vet Kur'anin. E kjo nuk e prish, domethënë, punë që lexon ti nga interneti. Allahu Teala alem. Pyetja e radhës thot: a është haram me shpu veshin djemt? Shpurja e veshit mas pari nuk është nga traditat e islame, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon la'an Allahul mutashabbihin wal mutashabbihat, i ka mallku Allahu ata burrat që i përngjojnë grave dhe ata gratë që i përngjojnë burrat. Shpurja e veshit është zinet, bukuri e grave, e nuk është e burrave. Ha, për ata pejgamberi sa më ka thon i ka bën lanet, i ka mallku Allahu ata burra të cilët i shpojnë vesht apo mundohen me bë formën e grave apo veshën e grave, i ka bën lanet ata burra që mundon ti përgjojnë gratë, po edhe ata gratë që i përgjojnë burrave. Po plus asaj mundet me qenë kjo edhe të teshabbuh bil kufar, përgjasim me qafira, sikurse dikush e shef filan aktorin apo filan këngëtarin edhe mundohet që ti përngjon atij, kjo është edhe më e rrezikshme. Pse? Se ti prej dashurisë
tanë që e kinë dajati mundohë që ti përngjash atina, e kjo thëtë për jamesa men të shebe e binkomin, ho e minhum, kush i përngjan një popullit, ajo shprej tyre. Në më thonë, mu pas kujdes shumë rinia jonë, të cilët sot e janë shfrenu dhe e kanë dalë prej rrugës të islamit, jo prej rrugës të islamit, po kanë dalë edhe nga rruga e asaj që i thënë fitra, që i thënë originën që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju. Për ata shejtani u ka betu në Allahun edhe ka thonë le u gajiren në khalqallah, kam janë ndryshu kriimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Në më thonë, Allahu subhanahu wa ta'ala të ka kriju ti burë e ti mundohësh mu bo gruje. Në më thonë me përngjo grujes. Apo Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju e gruje edhe ajdo me përngjo qka burit. E kjo është endalume në islam repsisht të shpohot veshit që të vëndohet vandh se një është hinë në malkimin Allahut edhe tjetra mundet që të hinë në qka në ata që i përngjo një popullet është sikur se ta në më thonë që të dalsh nga binari i islamit edhe të futësh në më thonë qka në popullin e ative më jo besimtarve. Wallahu ta'ala alim. Pyetja tjetër thot, shto, konsumimi i birës është gjunah apo je 48 pa imam? Shto për shto? Allah subhanahu wa ta'ala thot innam al khamru wal maisir wal ansabu wal azam rizqun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Me të vërtet alkooli, mishi i derë dhe bigjozi janë punë të fllishta të shejtanit, fajtanibuhu largohuni la'allakum tuflihun, nëse ju doni të shpëtoni. Për alkoolin Allah subhanahu wa ta'ala e ka thënë se është për punët e fllishta të shejtanit, edhe shejtani don që donë shejtani që ti devion njerëzit në përmes alkoholit, në përmes dhe më thonë bigjozit dhe ngranjës e derit, mishit e derit. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka ardhë në hadithin la yashrabul mu'min wa huwa la yashrab al-khamr mu'min wa huwa mu'min ukpin raki, besimtar në atë momentin që pin raki të jetë musliman. Sikur që ka ardhë në transmitimin e Bukhariut, rahimahullah, besi ai personi kur pin alkohol në momentin e dehës, thot i ngritet imani ashtu siç del tesha nga koka e tij. Ashtu siç del nga koka e tij, por nuk është, domethënë, në këtë hadith nuk ka që 40 ditë, domethënë, është pa iman, por në momentin e dehës i ngritet imani, shkaku se që kanë quajtë selefi umul khabaith, domethënë çka nana e këtë këqijave. Për ata alkoholi është shumë i rrezikshëm dhe shumë, domethënë, i dëmshëm dhe është prej mëkateve të mëdha, siç ka ardhur në transmetimin tjetër të Imam Buhariu se ai konsumusi i alkoolit, men shariba al-khamra, ai që pi alkoolin, wa huwa yuskir, pastaj ai çka, domethënë, dehet, la yuqbalu salatan 40 yawman, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Ai i cili pin alkool nuk i pranohet namazi edhe duhet të falet. Dietar ka thonë nëse s'falet ka dënim tjetër, po vetëm se e fal namazin, po në vlera tek Allahu nuk ka kurrë çfarë vlere si dënim që e ka konsumuar alkoolin. Nga kjo nën kuptojmë se alkooli është shumë në vesë i dëmshëm, sikur që e transmeton Uthmani radhiyallahu anhu, që e kanë zërë në librin e tij Imam Bejhakiu, që thotë ishte një njeri i devotshëm dhe kaloi rreth një shtëpisë dhe ishte një gruaj dhe i tha kam nevojë që të më ndihmosh diçka dhe hyri, thotë jam mbylli një në derë, hini dhe derën tjetër, jam mbylli derën tjetër, edhe i tha i ki tre, ose të pish alkohol, ose të bësh zinë, ose ta mbytysh fëmijën që e kam këtu. Atëherë e zgjedhi më të lehtën të pin alkohol. Thotë jam mbushi një gotë, thotë ja nisi të dehe, thotë mbush më edhe një. Pastaj e mori edhe një u deh, thotë e bëni zinë me ata, pastaj prej asaj që bëni zinë thot edhe mbytje dhe fëmijën. Në më thonë, qka alkoholi për ata umul khabaj dhe është nona keve të shijave, për ata risido mos rinia në të largohet nga alkoholi sa të katë mundësi, sa ajo është punë e flishtë të shejtanit, pse nuk ka qujtë alkoholi khamër jokhmer, për shak se ta hubë vedien, e kur ta hubë vedien, jokhmer është khamër, i thënë qka ju gati el akhel, qka ta mlon trunin, që ti nuk mund të analizosh me trunin tantë, por faktikisht e ki hubë, je bo sikur se, në atë moment sikur se me qenë, në më thonë, jo normal njeri. E bjen, në më thonë, në vetin tantë, sikur se kafsha, bile dhe me poshtë, se kafsha. Allahu në mbrojt nga kives, Wallahu te ale alem. Pyetja tjetër, thotë kështu, selam aleikum, vllai nderuar, i kam ditçën, i mbajnë obor, gjatë kohës kur thërret ezani, ata fillojnë të ulurojnë. A mund të na thoni nëse keni lezuar pse ulurin kështu? Sipas herë të them për çenin, se çeni mbahet vetëm në tre raste. Do të thonë një mbahet për gjueti, e dita nëse je bari ki kopetë dhënve, edhe e treta nëse ke
bavë apo borë shumë të madhë që donë që ej të kujdeset për mbrojën tone. E nuk lejohet bartja e qenit në shtëpi, si kur në disa raste musliman që i bartin, se thot për nga mbira samë në atë shtëpi, ku gjendet qenit nuk hinë me lekt. E në atë shtëpi që nuk hinë me lekt, atër prezentojnë shetanët. Për ata, për jambire së rënsëm, thot, gjdo dit që e mban qenit të kështëpia, jenë kus leke kiraten minel hasenet. Ta hup ka një kodër se vape. Kirat kanë thonë sa kur se një kodër e Uhudit se vape për gjdo dit që ka e mban qenit. Për ata, për jambire së rënsëm, ka thonë, nëse donë dukush me të dhonë, me të ashit qenit, atër mushja, du me thonë, grushtin tanë me dhej, të regoj se kjo nuk ka vlerë. Për shkak se nuk ka vlerë dhe ulurimin që e bëjnë qenë, sidomos në ezan, se ata i shohin shejtanat, Allahu subhanahu teala ja ka mësuar që të shohin djajt shejtanat dhe ata kulurojnë me këtë rast i shohin shejtanat se ata se si largohen pi ezanit dhe në atë moment ata, domethënë, e shlojnë këtë ulurim, sikurse që është në transmetimin tjetër, këndu sikur këndon në mëngjes i shef melekt. E thot për jamërësam kur ti ndëgjoni se këndon këndusi, atër ka melek, atër bëni dua që Allahu subhanahu wa ta'ala ndoshta edhe me laqen me juve bëni dua edhe Allahu subhanahu wa ta'ala ja pranon juve dua. Wallahu ta'ala alem. Pyetja e radhës thot, selamu alaikum. Aleikum selam. Disa nga ajetet shëruese të Kur'anit, Allahu ju shpëmbroj. Pre ajeteve të Kur'anit, ka shumë, Allahu subhanahu wa ta'ala spari her për Kur'anit thot, wa nunazzilu minel Kur'ani ma huwa shifa. E kemi zbrit këtë Kur'an shërim, wa rahmetun lil mu'minin, dhe mëshirë për besimtarët. Më thonë, Kur'ani si Kur'an në përngjithsi është shërim. Por janë zgjedhë në disa nga ajetët, si kurse surja el-Fatiha, apo surja el-Hamdulillahi el-Hamin që e përdorin të nek populli, është, dhe më thonë, prej emrave të Fatihas, është edhe e-Shefi, është edhe shëruës. Për ata rastin kur një sahabie e ka fshon, një person e ka fshon, do të thot akrepi, dhe ka normal që është me helm, dhe sahabiu ja lexon suratul Fatiha dhe vendon dorën tek ai vendi dhe shërohet ai personi. Pastaj pejgamberi alayhis salam i thot: "Ma edrake enha rukje, prej ka e dite se kjo është rukje, domethënë me këtë ka shërim." Tha ja Rasulullah, e kum ditë se Kur'ani është shërim dhe është një sure për surove të mëdhoja, që është edhe shefi, që është e shërues. Në më thonë Fatiha, po ashtu edhe ajetul Kursia, po ashtu edhe dy ajetet e emëna Rasulit që janë dy ajetet e Bekaras në fund, po ashtu edhe surët që kanë ardhë për Musën a.s. për kundra sihrit që janë që është përmend Musa a.s. me ata, dhe më thonë ata sehirbazat që kanë qenën ata sehirbazat, që janë për ullur tek Musa a.s. ata ajetet që ka flasin për ata, apo në suratul Kef, që janë disa ajete, apo në suratul Kalem, ajeti i fundit, po ashtu surat Kul a'udhu bi rabbil Felek dhe Kul a'udhu bi rabbin Nas, se këta kanë zbritën kur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i kanë bë sihr, i kanë bë magji, do të thonë në atë moment, do të thonë kanë zbritën, ka zbrit Xhibril a.s. me Mikailin dhe i kanë zbrit ta dy sure Kul a'udhu bi rabbil Felek dhe Kul a'udhu bi rabbin Nas. Edhe për më gjansisht ka edhe hadithe që kanë ardhen apo hadithe dua që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përdorur ata për shërim, por më gjansisht mund të kthehen në për libra dhe mund ta shihni dhe më gjënsish ka dhe ajete tjera të cilët flasin për që sta se Kur'anin përgjësi o shifa, përgjësi o shërim, kur ai personi ka bindin në Allahun subhanahu wa ta'ala, wallahu ta'ala alam. Pyetja e radhës është pak si e gjatë të rëdzajnë. Pra, selam aleikum hoq, një pyetje lidhur me mua dhe shpresoj në shahat të më përgjëgjeni. Unë ju lutë Allah të më plëcen një dëshirë të madhe dhe po ashtu i premtove se nëse më plëcen dëshirën, unë do t'i agjeroj 10 ditë në shenjë falendërimi. Dashtë i Zotit dëshira mu plëcua, po tash premtimin që i adhash Zotit, lidhur me punën e agjerimit, unë për fatë të keq as Ramazane nuk kam mujtë më agjeru, për shkak të shëndetit, unë kam pas një aksident dhe kom hik më shretken për këtë arsye kër agjeroj bëhem kaps dhe me dhem vendi kër jam operu. E ndje vetën i tërprun për Allah që nuk po muj me kry premtimin e dham, ju lut na shumë që të më jepni një këshill rrëth kësaj punë, insha Allah. Mas pare, elhamdulillah, që Allah subhanu me tala ta ka pranu duan, dhe kjo është një nga shenja që Allahu subhanahu wa ta'ala të don ti, se Allahu subhanahu wa ta'ala kur e don një rob dhe ja pranon duat atina. Pastaj këta betimin që e ki bo që nëse bojnë dhe ta bëj kështu,
nuk lejohet në islam, nuk është e pëlqyeshme në islam që të bëhet betimi, se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna nadhra la yati bi khair, për shkak se betimi në diçka që të bësh nuk vjen me diçka me dënë dobi, inna ma yastakhriju min al-bakhil, përpose e ndjen nga kopraci ata që nuk e jep. Do të thonë më e mirë është ti ta bësh diçka e mos thuash se nëse e bëj këta se ndoshta Allahu ta mundson, po ndoshta sprovohesh dhe nuk mundesh ta krysh, edhe mbet sikur këtë rastin ki vëllai që po e cek se është i turpruar për shkak se Allahu subhanahu ja ka pranuar dot e ki nuk mundën ta bën. Por se dietart të Islamit e kanë thënë se njeriu i cili e bën një betim dhe nuk mundet ta kryjë, pastaj vjen deri atëherë kthen në kefaratul yemin, atëherë del domethënë në shpagimin, që do thonë që e kompenzon në kompenzim. Allahu subhanahu taala thot kefaratul eimani ashara tut'imuna ashara mesakin, i ushqen 10 të varfër, au kiswetuhum, apo i vesh 10, au të hriru rakabe, ose çka e liron i rob. Dëmë thonë, nëse ki musi, dëmë thonë, nëse pasti nuk ki musi së të zhdon, atëherë duhet që të japsh, të ushqesh 10 të varfër nga ajo që han ti, nga i ushqimi mesatar që e hanti, 10 të varfër t'i ushqesh, apo i vesh 10 të varfër, apo nëse ki mundësi, du me thonë, qka talirojsh një ropë. Femen lem je gjitë fesiamu thelethet i ejem, e nëse nuk ka mundësi, atëher i agjeron, du me thonë, 3 ditë pas asojnë, dhe li ke kefaratu li ajmanikum, kjo është shpagimi i asoj që ju e keni dhonën, du me thonë, qka si betim. Du me thonë, nëse ki mundësi, i ushqen 10 veta, po nëse s'ki mundësi i vesh, nëse ka rob, piktive zgjedh, e nëse këta të tre nuk mund është i bësh, ta tri lojet, atër këcen të agjërimi. Jo si kur njerëz, për shembull, është betun diçka, agjërot 3 ditë dhe u kry puna. Për shembull, e ka vendose, nuk shkoj të filani, apo të i familës, pasaj të agjërot 3 ditë dhe prishe. Jo, e para është i çka, e para është i ushqes 10 veta, apo ti veshësh 10 veta, apo ta lirësh një rob. Nëse s'ki mundësi, atëherë kthen te agjërimi, agjërimi 3 ditë. Pra ta lutë Allahun subhanahu wa taala që të ta lehtëson me këta 3 raste dhe të jetë mësim për ti që në të ardhmen mos jemi atyre që të ngutmi në betim, por me thonë se Allahu subhanahu wa taala inshallah ma lehtëson, do të bëj vepra të mira tek Allahu subhanahu wa taala, që Allahu të jetë i kënaqur, siç Allahu më mënagradoi me këtë dua që ma pranoi, kështu t'ja ktheu në Allahun subhanahu wa taala me të mira se Allahu thotë wain u dunja me të Allahi le të uhsuha, edhe nëse mundoni mirësi të Allahu të arritni, len të uhsuha, nuk mundit të numroni aq mirësi që Allahu subhanu wa ta'ala në ka dhanë. Po e lusim Allahu subhanu wa ta'ala që Allahu të na fal, na forcon, dhe e lusim Allahu subhanu wa ta'ala që Allahu të kish pranu këtë shpagimin këti vlahut, për shak se kjo është një munges që nuk ka mundësi për shak shëndetit, edhe këtu për shak shëndetit i bindu me thonë ata dispozitat dhe këthen të ajo që është ma e leta, për shak se shëri ati Allahu subhanahu wa taala pas çdo veshërsie do të thonë gjen lehtësim, ka lehtësim ta alhamdulillah që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë këto lehtësime wallahu taala ala. Pyetja e radhës sot është haram me hakirat dhe faqe të shkijeve, rusëve, grekëve, serbëve, maqedonëve dhe ata që janë kundër muslimanëve? Mos pari dhe faqe ka shumë në internet me miliona. Në më thonë, Allahu alem sa miliona vetë faqë janë dhe si ka qeki Amerikët e të Rusije, se shumë ka vetë faqë. Edhe dita ditës vetëm se shtohën vetë faqë, vetëm se qelën, nuk ki mundësi ti si individ, si person, mi imbyllë kita të faqët. Por e pak ta nëse e shef dhe një faqë e prej faqëve, pa morë parasysh që e fyn islamin, apo e shon Allahun, apo e shon pejgamberin selam, me u mundu me ndalë sherin në atë kuptimin se ne jemi të urdhru me urdhru punë të mirë dhe ndalu nga e keqë. Shtot pejgamberin selam, kush ka mundësi me ndalë një të keqë me dorë, ne të ndalë, nëse s'ka mundësi atër me gjuhë, nëse s'ka mundësi atër me zemër dhe kjo imani ma i dopt. Nëse shkojnë në këtë aspekt me paksu sherin, me paksu sherin, apo me paksu, du më thonë, apo mu kundërvin këta, apo nëse ka mundësi, du më thonë, qka me a bloku shkaku, du më thonë, i sharjes, apo i fyres të islamit lejot, kurse nuk kime mundësine me i dalin qësh faqeve, du më thonë, dhe qka thurë dhe thuhët, se ka nëherë ndoshta është shihet negativisht, del pozitivisht të kënjerëzit dhe njerëzit me qataj pranën islamin. Si kur tregohet një rastot, kur u bonim dhe shtatori, dul bushin televizor dhe e ceki e mojti një fjalim shumë djatë,
mes asaj në tha Islam, Islam, Islam e cekis disa herë Islamin, deri sa tha ishin një dy persona Amerikan, kur tha nuk e kishmi ndëgju fjallën Islam. Edhe në erdi interesant se në Amerikan të gjithë fjallë të mirë shmi vesht, por vese që këtë fjallë Islam, Islam se mirë shmi vesht. Pas taj thot shkum dhe ledzum për Islamin e pranum Islamin. Dhe thot kur i pytë shmi, si këni pranu Islamin, thot pibushit. Qish kër e majtë atë fjallimin, kër e përmeni Islamin dhe ne e pranum Islamin, si kur që është shembulli i 11 shtatorit, që u bo masasajna me të madhe të e pranu Islamin, me të madhe dhe më thonë qafira të e pranu Islamin, pa ajo qka është problematiku, se ne kemi fillu dhe më thonë mu tut në rmezveti. Dere sa të regot një rastët mas 11 shtatorit, një djali i ri ka dosh të thonë ku mu thun shpijen e vetë, okon i Algjirit apo i Marokës. Dhe nona i vetë i thotë, kur të hipish në aeroplan djali jem, jep selam. Nese ta këthen ato selamin, thotë zdrip sa ti ka terorista. Edhe ki djali hip në aeroplan, kur hip në aeroplan, salam aleikum ato, ketë zdripin, minun që kjo terorist. Dhe më thonë, musliman në kina nisë mu tut për njëni tjetër. Qëllimi jonë është ne me tregu se feja jonë është islam e para, është paqë. Edhe ne thirmi rrugë të Allahot. Ata të cilët, dhe më thonë, mundohen me fy islamin, ne mundohemi me fjallë të mira, mundohemi, dhe më thonë, gjedil billeti hi asan, Allahot polemizohen në formë më të mirë, dhe më thonë, mundu me format të ndryshme, nëse fundi fundit e shetë që e të prajnë, nëse ka mundësi ndë një nga faqët që shumë është, dhe më thonë, e përhapër, Allahu ja letsoft, por duke pas parasi se mështë jetë dami ma i madhë, se ndalohet një ndales, nëse e shofmi nusul, më thonë është, nëse një ndales e ndalon, pas asajna bohët dami ma i madhë, atër nuk lejohet, du më thonë, qka prej urdhimit punt mirë është me elon ata që mos bot sheri ma i madhë. Sikur se shemë dhe e ka një person një dubojmë alkohol, edhe në shkojmë ja themë. Pastaj shteti ja pagun ketit burgose dhe qeli dubojmë matë madhë. Dhe më thonë, s'ki bo, kur gjo, s'ki bo mirë, po vetëm se ki bo dam, Allahu Teala, alem. Pyetja e fundit për këtë emision thotë, sa rekate duhet mi falë kaza akshami se jam filastafe? Spari, dhe më thonë, në piksoj pyetjes, nëse sa kuptoj, unë e këti i ka hik akshami, dhe më thonë, nëse të ka hik akshami, ki kohë me falën, dhe më thonë, para se me thire zani jacis, nuk ka kazat, i e falën kohën e vetë, i falë tre rekat, farzin dhe dy rekat sunet. Nëse të ka hik, dhe më thonë, koha, dhe më thonë, mas jacis, atëherë është prej regullave, dhe më thonë, prej regullat shëriatet, mi u falë namazet me regullë, me rendë, më smikëci, dhe më thonë, me falë akshamin, pas ta jacin, për posë se kanë thonë djetartë, nëse të ka hik akshami dhe ki artë në kotë namazit, në kotë ikametit, dhe më thonë, nuk ka ku një qëfar lufti, atëherë ti qka e falë jacin, për që me qëllim mështë të hike vlera e namazit me gjemat në gjami, e pas ta i pasi që ta falish jacin, pas ta i e falë edhe akshamin, ajo, dhe më thonë, namazit, shkaku për me arritën, dhe më thonë, shpërblimin e namazit me gjemat, kështu nëse ki mundësi, dhe më thonë, nëse ka kohë, apo është thire zoni, dhe deri një kamet, ka kohë, sa mi i falen 4 sunet, ti i falen, dhe më thonë, shka 3 rekat farzin e akshamit, që ti jenë, dhe më thonë, nëse arritën, atëherë, inshallah, Allahu subhanahu wa ta'ala, ta ka pas pranue. Allahu te ala, ala. Për fund, falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala që na ka mundësu që ne rinia në përgjithsi që ti ndjek ta ligjeratat në për internet, në për YouTube, se kjo është për nimetit Allahut subhanahu wa ta'ala, për dhuntive të Allahut subhanahu wa ta'ala, kur një kohë, kur ishte komunizmi, nuk kishte libra, po asë nuk kishte internet, shumë pak u folke për islam, nuk dishe njerëzit se qka është islami, sot alhamdulillah në është tut mira dhe në është tut derzat, ligjeratat e lojshme, kjo është nga mirësita Allahut, e ne nëse si për fillim këta mirësita Allahut subhanahu wa ta'ala, që shka thonë nona Imam Shafiut, se ka dërgu Imam Shafiun të mëson të hoxha i ti, ka thënë o djali jem, shko dhe mëso të hoxha jetë të vëkiju, nëse një ajet apo një hadith nuk ka shtashton frikën dhe Allahut, atër lene sa jo nuk do tjetë argument për ti, po do tjetë argument kunda ti ditën e gjykimit. Pra ne të ashtojmi diturien edhe me gjitha ta të ashtojmi edhe vejpra tonë në praktik, që kjo është qëllimi jon, nuk është qëllimi jon të dim dhe mës të praktikojmë, qëllimi jon të dim sa ma tepër, për ata të shtim në praktik, mës të bomi si jahudit që kanë pas dituri, edhe nuk kanë vepru ma diturien, po një të nko mës të bomi si krishtert pa dituri që të veprojnë, ku Allahu subhanahu ta nuk i pat urdhrun shumë sende, pa ata mendojshin se kjo në krijen e tyre, mendojshin se ata kjo është ibadet. Po ne jemi mesatar të cilët e kemi diturien edhe veprën të jenë të përthputhta. Shkaku se nëse një musliman, apo një hoq, apo kush do koft, i cili ka dituri, është sikur ajo CD-ja. CD-ja DVD, apo sen i ka derse me qindra kur onin përmenç, po nuk i thuhet asoj CD-jes hoq,
as nuk i thuhet musliman, po i thuhet DVD ose i thuhet CD. Kur je musliman i devotshëm, edhe hoxhi i mirë edhe dietar, kur ti ata që e ndëgjon edhe mundohu që ta shtish në atë praktikën tënde, që ti Allahu subhanahu wa taala të ngrit në dituri dhe të ngrit po ashtu edhe me veprat e tua në xhenet. E lutim Allahun subhanahu wa taala që të na shton diturinë dhe të bëjmë shkak për atyre që ta praktikojnë fenë Allahun sa më mirë. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima katira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.